mínimo de horário, isso é que mandas? Suze! Bukur! Mirë suze! Atëherë filloj! Po suze! Si tani? Mirë suze! Që e Raldi? Rikëto! Ma mirë bën tualet, sa po filloj punë në shtetë, kurse babi në tavolina, 8 orë burskedina. Ullo, shumë bukur. Qoti Emanuel? Libri, i gjuhet shqipe, pagabime ortografike, e ka shkua çdo pasdite, një autor i Partisë Demokratike, se po të ishte me PSN-ën, gashtëm shkolla të PSN-ën. Pa tjetër, asë si diskutohet. Qoti Ledison? Hip hop, hip hop, më i bukri në botë. Të gjithë këndojnë kop, për gjepa i bushin plot. Ura! Ura! Pushoni, jeni në klasë, e jo në mitin. Qoti Enes? Babi im është ki. Për ditë shko në mitin. Është i gjatë, sonjë në stop, e jetë me dy gishtë atë lartë. Bravo, shumë bukur, që nga demokrat. Jo, mi dyshe jo. Është socialist, por paguhet sa e shkon në miting. Mjaft tani, ullu, o zdi nga teksti. Me lezysh, a të quaj mund? Po, Fatjona. Manu shaqe, sa të kuqe, mi ke këto faqe. Kur ti qohesh në mëngjes, per ranturit i busqesh. Tani e ke radhën ti Marsida, që recito? Dalim herët dhe me vrapë, bashk me vlajnë shkim për skratë. Se kështu e ka jeta, bojmë lehtë të vjetë pusejta. Kush drejqin ka shkruar këtë tekste shkollore? Vjeshtën time e ka shkrujt profesor doktor Bedrizi Lyfi. Ullu, së nuk të pyeti njëri ty. Qoti Mateo? Gjuha shqipe, sa e mirë. Pikturuar ka një kryq. Tek dritarja e klasës, po shitet sanduiq. Se, erdi shqipësi? Jo, mi zyshe jo, nuk e lejma me shqip. Ah, po, është teksti kaluar. Mirë, tani e një rada lindit. Baba im është akademik. Shkrua libra që ne mësojmë. E ka ma shkollën me mik, nga partia që votojmë. Si, qka për të qeshu këtu? Me këto libra, do të ndërtoni darmën tuaj. Po t'i Lediona? Milingona dhe Gjinkala dolën bashkë nga muhalla dhe të dyja vrap e vrap shkuar në pit sukon pap. Riu kemi. Vazhdojmë suse? Po, vazhdojmë. Partizanët zbritën mali, me në krye trimat e bali. Në pes dhe në besën, tuar pullën me fërgesën. Se ka luftuar dhe ka shkruar Shqipërinë. Me lezyshe, e kam nga dhonë tani. Vërtër, Ronaldo. Erdi grushku, galarushku, dhe i kishyp mushkës. Zbredhe drejst, i thadar, se banë në tren burrin e grushkës. Kushe ka shkruar këtë, Ronaldo? Këtë e ka shkruar akademiku Shimboja. Mirë, mbaruan. Besë se s'kam betur njëri. Ja, me dhonë zysh. Gjonatan Moreshitan, jepi! Mësuesja jorë është si flutur. S'kemi parë femër më të bukur. Hynë në klasë, me nga dalë, ma e shtrunin, është si njajë. E kam gjithë të adini, ura zilja marë.